Puna Bashkis Shkodër vazhdon në segmentin, përlirimin e segmentit rrugës nga Prekali në drejtim të Breg Lumit. Si mas konfirmimit të subjektit kontraktuar, mas ditën e sotme, rruga do tjetë liruar deri në qendrën e njësisë administrative Shal, pra në Breg Lumit. Po ashtu kemi nisur punën me një mjet në një segment tjetër, në segmentin rrugor të fshatit Bruçaj të njësisë administrative Pul. Atje janë rreth 18 km ku kemi planifikuar të ndërhyjmë, të lirojmë. Dhe shpresojmë që puna të ecë mirë pavarësisht temperatura shumë të ulta që janë edhe atje. Gjithashtu edhe në qafën e Thorës, sot mjetet e Bashkisë Shkodër janë vënë në dispozicion së bashku edhe me karburantet nevojshme mjetit të dërguar nga Drejtoria Përgjithshme Emergjencave Civile. Puna atje në fakt ka vazhduar, ndonëse me në një situatë shumë ekstreme të kushteve të motit, vazhdojnë me ritme të ulta, shpresojmë që të mund të avancoj sa do pak. Po, përsa i përket vendimeve për të ndërhyrë në segmentet ndryshme, sigurisht që kemi pas mendimet tona, që ndoshta edhe nuk kanë prakuar, në qoftë për momentin e ndërhyrjes apo mënyrën e ndërhyrjes. Bashkia është detyruar të përdorë çdo mjet, teknik apo burime njerëzore për të siguruar, le të themi, mbrojtje civile qytetarëve të saj. Mirë po, bashkitë nuk mund të plotësojë, le të themi, teka momentesh, që në çdo moment vendoset të bëhet diçka dhe të jemi, le të themi, kaq nuk arrijet dot. Nëse thuhet që të sigurohet karburanti, sigurisht që e kemi siguru dhe do të sigurojmë karburanti dhe po e tregojmë që e kena bankit gjatë. Por nëse kërkohen specifikimet tjera, ne nuk mund të garantojmë bateritë ngrihen apo s'ngrihen. Se erdhi një moment që mjetet nuk ndezëshin, për shkak se bateritë nuk funksionojnë. Ne nuk blejmë bateri mjetesh, as nuk i zëvendësojmë dot ato. Po të kishim mjetet tona, sigurisht që do të kishim siguru të funksionojnë. Por mosi me diskutua atëherë të cilësitë e mjetëve, që thash është një diskutim i madh dhe ky moment, le të themi, kësaj deklarate nuk mund t'i përmbledh gjitha ato çka ne kemi si mendimin tonë.